Festojnë sot për vjetorin e martesës, Gjencila i bën dedikimin më të bukur Beskallakut. Gjencila Myrtezaje ka bërë një dedikim për aktorin Beskallaku në 5 vjetorin e tyre të martesës. Këngëtarja e njohur ka publikuar një fotografi ku shfaqen të dy, të cilën e ka shoqëruar me një dedikim dashurie kushtuar aktorit. Që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Dyshja janë bashkë prej 13 vitesh dhe sot festojnë 5 vjetorin e martesës. Pa diskutim, dhurata më e bukur e tyre ka qenë Aika.